dhe shfaqja e emrave të rëndësishëm, si që është ish kryeministri italian Massimo D'Alema, një emër i rëndësishëm që në duhet të jarojmë dhe rolin që ai pati në pavarësinë e Kosovës, në pushimin e luftës, pra ndërhyrjen e trupave të NATO-s në Kosovë. E pam se në vitin 2023, si pas dokumentacioneve të verifikuara, ka hapur një kompani lobizmi në Tiranë, por dhe kjo nuk ishte shënjestër kundër Ramës. Tjetër narrativ që kryeministri shqiptar përpiqet të mbrohet apo përpiqet të sulmoj. Pasi Massimo D'Alema nuk është vetëm një kryeminist. Massimo D'Alema në Itali është një emër me një sensibilitet të lartë mediatik, pasi ka të hapur një proces të një korrupsioni madhor për trafik ilegal lajm armësh me Kolumbinë dhe hapja apo krijimi një kompanie tjetër lobizmi në Shqipëri, pa dyshim që sjell reflektohet në mediat italiane, pa dyshim që sjell edhe një element më shumë në këtë emision investigativ. Dhe të gjykohet apo të sulmohen gazetar italian në këtë panoram që e ofroi Shqipëria dhe nuk e instaluan ata, më duket e egzageruar. Por dhe për publikun që po na ndjek, them se një ditë më parë, dhoma e parlamentit italian, grupi Misis Itali-Shqipëri, kanë bërë dje, ka ndalë dje me një komunikat të përbashkët, e nënshkruar apo iniciatori janë kryesisht partitë e djatha, pra partitë e koalicionit qeverisës Melonit, të cilët kanë shprehur një notë solidariteti ndaj kryeministrit Rama, ndaj Shqipërisë, duke thënë se e që uanin të mjaft të shtyrë dhe mjaft të delikatë, ose dhe terma më të fort, emisionin investigativ report ndaj një vendi miksi që Shqipëria. Por nga ana tjetër, kemi pasur dhe një kudër përgjigje të sindikatës gazetarëve të RAI, të cilët kanë dalë në mbrojtje të gazetarëve të Report, duke thënë se e drejta e lirisë së shtypit, e drejta e lirisë së profesionit është garanci për një shtet demokratik dhe nuk pranohen sulme të tilla apo analiza apo kritika të tilla në vorbullën e debateve politike. Sa i përket partive të opozitës atje, apo ndoshta reagime në mediat italiane, edhe për rastin D'Alema dhe për rastet e tjera, ka nevojë për një hetim më të thelluar dhe të autoriteteve tashmë nisur nga ato çfarë kanë dalë në media në Raj 3 në këtë rast konkretisht? Është një çështje delikate, pse e them, pasi gjithçka është pak absurde. Kemi kryeministin Rama, i cili është lider i një partie të majtë dhe bën një marrëveshje, mund ta quajmë mes dy vendeve, mes dy shteteve, po në bazë ka është një marrëveshje politike me një lider të një partie të djathtë, pra qendrës së djathtë, edhe pse është e djathtë dhe shumë e djathtë. Pra dhe këtu mediat, partitë e majta italiane, janë shumë delikate, sepse partia socialiste, lideri i cilës është Rama, është pjesë e grupit të tyre në nivel europian, pra është pjesë e gjitha politikave, gjithë historikut të tyre gjatë këtyre viteve të post-diktaturës së Shqipërisë. Dhe po pa dyshim ka reagime, ka pasur reagime e Riccardo Magrit, i cili është një deputet i partisë Più Europa, i cili ka vizituar vetë Shqipërinë këto kampe dhe i ka quajtur se emigrantët nuk janë kuti postale që mund të merren, postohen nga ura territoriale dhe çohen në Shqipëri. Ka reagime nga Andrea Bonelli, Angelo Bonelli, i cili është i partisë Majtë Italiane, e cila ka deklaruar se ky pakt është tipik propagandistik dhe një